Deklaratat e bujshme të deputetit të Partisë Socialiste Tom Doshi kanë qënë prej thuaj se 28 orës të emdite duke u shëndëruar në fokusin e komenteve mediatike dhe ato të opinionit publik. Antena Nord, pasi ka marrë opinionin e bazës së Partisë Socialiste në qytet dhe komuna, ka intervistuar dhe qytetarë të zakonshëm larg bindjeve partjake. Kështu qytetarët e Shkodrës kanë përkrahur me bindje deklaratat e deputetit Tom Doshi, ndërsa kanë përfituar nga rasti për të tërhequr vëmendjen e deputetëve të tjerë të mandatuar nga votuesit e Shkodrës për të ngritur zërin dhe evidentuar problem tematikat me të cilat përballet kryeqendra veriore. Unë e përshteti se e njoh që 7 vjeç. Doshi është një nga figurat më të pasura që ka pasur Drejtësh. Shtresat e varfë janë tur varfë në gjithnjë, kurse i pasuri ka fillu gjithnjë të pasuru më shumë. Korrupsioni ka rrit kulmin ku zban më shumë, e sidomos korrupsioni në pushtetin gjyqësor që është një nga pushtetet më të korruptu që ka sistemi kapitalist në Shqipëri. Jo vetëm ai, po të gjithë do të ngrizorin. Sepse këta e marrin votat edhe nuk shkojnë në përbas, as kanë një zyrë që me thonë, vëllajnë, po për ti i popët për i diqka më të voglin, për një konflikt, apo për një nevojt ti personale. Deklarata Tom Doshi kja në sakta dhe vërtet, Tom Doshi ka pas dhejt për saj përket asaj deklarë që a i ka bo për kundra Edi Ramës. Kurse Tom Doshi njifet se Shkodranë dhe nga rathinat e Shkodrës, a shumë i sakë për deklaratën që ka bo, për vetë me në arsye se nuk i kanë plëcu kushtet që kanë fund në elektoratin e tyne, për me marë votën. Kur morën votën e mrapa si ranë nërmen për popullë, absolutisht kërkuj. Edhe janë të ngushtu që qupë gjithë popullë në fukara dhekë. Për ditë e makeqë, shkot me kryi nevoja i hala i punë e për zyre, nuk rrën kushmunë absolutisht, veçtarë se kej lekë. Pa lekë absolutisht nuk rrën kushmunë. Të më dojë se në gjikujmë djallë malëcurë, të furt, besimin e kanë dhënë atina, edhe Edi Rama ka fitu për Tom Doshit, se ka pas kërërë të mëllë për atina, janë abazua të ajnë, edhe Tom Doshit po në dha, kërërë jo dhe në, edhe në ka përka. Po e kalonë, sa e s'diskutu se Tom Doshit, në zdojtë Tom Doshit, janë anisë, në ka dhënë përmëtimet, s'jonë bon, tash për atë punë ka linë këtë konflikt, konfliktir, në janë të rasi malëcuri junë. Ashtë e drejtë se onë jam në Itali të 17 vjetë, me tanë familjen, s'kam kërken këto, e me kënë fut me pagu dritat fërfej tanë, kam pagu miliona. Ashtë e drejtëja? Me drejtë e ka ngrinë të mdoshi, e mështesëm, du të ngrinë zërën, po ata i kënë gjepat plate se interesën popullë, kërkuj. Ata mendojnë vetën për vedi. Me pëshnes, a aty nuk e di unë, nuk di, s'më thonë kur gjante, se janë ka dalin fjallë nëshë. Jo mështesin, po është një këtë punë, po ata janë gjithë hipokrit, ka vide që ka ndollë për mytja këtu dhe smerët kushme ata. Ta që i për jugun, i rëranë shpet ata. Doshi në qytetarve, jo të veta. Se për të veta ata i ka kry ka herë dhe punë, po. E mështes, pa tjetër e mështes. Mendoni se qeveria ka lënë qytetin e Shkodrës pasdore? Komplet mazdoret. Unë e mështes gjithmonë sepse a Shkodranë. Kur ju mendoni se qeveria ka lënë pasdore qytetin e Shkodrës? Shumë bile. A du të angrinë zërin edhe deputet të tjerë? Normalisht që po. Unë nuk jetë e këtu, po normalisht që po. Sepse Shkoda është djepi i Shqipnisë. Ashtë një njeri që i ka mërë të një jetën, një njeri që e respektoj dhe për mu është njeri maj mirë në Partinë Socialiste që egzistën të Shqipnisë. A njeri maj mirë edhe maj nëshmi. U ka drejta për të menje, se të shi njerëzit kanë halë, kanë nevoje, edhe në qovë se i, dhe më thanë, ashtë në regull me këta probleme, mos pas në i problem tjetër, e ashtë në regull. A i në rumë, i shola dënë zuti për i ta drita, mundi një mos zuti me bua në esin se për gjatë tjetër. Si në deputet i Doshi duhet të ndrizërnë edhe deputetet e tjerë? Pa me pas kush, pa. Shkodranët theksojnë se ky reagim i deputetit Tom Doshi ka qenë i pritshëm pasi qeveria nuk po mban premtimet e dhëna gjatë fushatës elektorale, ndaj më në fund dikush u bë zëri tyre.